Rikthehemi në Scan Insider, po flasim akoma për industrinë e qumshit dhe problemet që has ajo, që nga ato të cilat lindin gjenez tek fermerët dhe blegtorët dhe që përcillen më pas në gjithë zinxhirin deri tek konsumatori final përmes çmimit dhe një elementi tjetër, sigurisë së munguar ushqimore për shkak të gjithë këtyre problematikave që do diskutojmë. Kam në studio zotin Agim Rapaj, kryetari i Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar. Zotë Rapaj, ju falenderoj shumë që jeni sot në studio. Faleminderit ju për ftesën. Atëherë ne e kemi diskutuar edhe më herët gjatë këtij emisioni që industria e qumshit duket sikur po përballet realisht me shumë sfida nga të gjitha anët. Por dua ta nisim nga ajo kryesorja që vitin e fundit ka qenë më e prekshme për individët, që është rritja e çmimit. Ka shumë janë rritur kostot për blegtorët shqiptar? Rritja e çmimit ka dy faktor. Ka faktorin kosto, ka dhe faktorin objektiv që u rrit gjithë të konjunkturës ndërkombëtare. Pra, u rritën kostot brenda vendit për arsye subjektive dhe u rrit kostoja, u rrit çmimi edhe për konjunkturën ndërkombëtare të rritjes së çmimeve, se kuptohet që këto vitet e fundit ka pasur një rritje të konjunkturës ndërkombëtare të çmimit në nivelet të pakrahasueshme përpara. Pra, janë dy faktorë për Shqipërinë. Nëse të tjerët nuk e kanë faktorin subjektiv ose e përballojnë atë, ne faktorin subjektiv nuk e përballojmë dot dhe duke mos e përballuar dot, ne arritëm tek çmimi i lartë sipas disave, po për mua, po ta shikosh që e shohë nga pikpamja ekonomike, për mua çmimi është ai reali. Nuk ka abuzim në rritjen e çmimit të produkteve blegtorale. Përkundrazi, fermerët përballuan për shumë kohë, për më shumë se 2-3 vjet, përballuan të gjithë faktorët objektiv me kurrizin e tyre. Dakor, po çmimet mund të jenë reale kur i krahason me kostot që kanë fermerët, po ashtu ndoshta edhe industria e përpunimit çumshit. Por shqiptarët në fund shohin raftet e supermarketit, çumësh i cili tregtohet një lloj sa në vendet e rajonit në mos më shtrenjtë dhe pastaj nëse flasin për nën produktet, gjalpi, djathi dhe të tjerë shumë herë më të shtrenjta edhe sesa në Itali. Atëherë po ju shpjegoj fenomenin negativ që na ka ndodhur ne si vend. E para, ne duke mos pasur një konsumator të fuqishëm, të pasur, ne u munduam që prodhuesit tan, u munduan që ta përballonin këtë me shpenzimet e tyre dhe me të ardhurat e tyre. Dhe di çfarë rrugë zgjedhën? Gjetën rrugën më të gabuar, skartuan numrin e krerëve. Pra, nëse donin disa të ardhura për të përballuar kostot shtesë të faktorëve objektiv dhe të faktorëve subjektiv, ulin numrin e krerëve. Dhe kjo na ka ndodhur prej 4-5 vjetësh. Nuk kishte më asnjë hapësirë që fermerët ta përdornin këtë rrugë që për mua është rrugë e gabuar, që ti të ulësh numrin e krerëve për të përballuar kostot, rritjen e kostos për faktorë të tjerë, është periudhë e gabuar sepse do ulësh prodhimin dhe natyrisht do vinë një moment që ti do të ndodhesh në vështirësi teje serioze. Kjo na ka ndodhur ne me kompanitë tona. Fermerët tan skartuan, fillimisht u rrit çmimi i mishit, ju erdhi për mbar për të marrë disa të ardhura më tepër, dhe çfarë na ndodhi? Na ndodhi kjo që të mulet në mënyrë drastike numri i krerëve. Por rigjenerimi i tufës, rifreskimi i tufës është shumë herë më i shtrenjtë kur bëhet i paprogramuar sesa kur bëhet i programuar dhe kur duhet. Sepse të ngresh një tufë, një lop, nëse ti e skarton, po marr do marrësh 1000 euro. Por nëse ti do ta blesh një lop do të kesh në buxhet 2000 euro. Pra, shiveni sa gabuar ka qenë mënyra se që ne zgjodhëm për të përballuar vështirësitë në rritje të kostos së prodhimit nga faktorët objektiv, veçanërisht nga faktorët objektiv. Ushqimet e blegtorisë, pagat e punonjësve, materialet e ndryshme që përdoreshin, mungesa e teknologjisë në mielje, dhe të gjitha këto, po njëkohësisht dëmet që u shkaktuan nga sëmundjet, të gjitha këto bën që fermerët tanë të detyroheshin të zgjidhnin këtë mënyrë financimi, duke skartuar tufën, mënyra më e gabuar. Ndërkohë sot sipas disa kompanive të përpunimit të qumshit, fermeri paguhet 70 deri në 80 lek pa TVSH për 1 litër qumësht. Ju rezulton edhe juve kjo nga terreni dhe a e mbulon kjo koston e tij? Kjo akoma nuk e mbulon koston, duke pas parasysh luhatjet e konjunkturës së çmimeve në tregun ndërkombëtar që lëvizin pa asnjë lloj rregulli tash me ato që ndodhin lufta në Ukrainë, akoma lufta që po ndodh tani me lindjen e mesme, po njëkohësisht edhe pandemia që ne kaluam dhe shumë faktor të tjerë.
nuk është se ka është stabilizuar, nuk është stabilizuar, por ka gjetur një lloj mirëkuptimi midis fermerit dhe përpunuesit, blegtarit dhe përpunuesit në mënyrë të tillë që të mos humbasin konsumatorin. Jemi përpara riskut të madh. Sot vendet e tjera subvencionojnë prodhimet blegtorale dhe i subvencionojnë përgjithësi. Ndërsa ne nuk subvencionojmë prodhim blegtoral përgjithësi. Ne subvencionojmë prodhim blegtoral për numër krerësh. Dhe këtë e bëjmë në mënyrë mjaft të limituar dhe të diferencuar. Fatmirësisht, këto ditë kemi një lajm të mirë dhe unë dua ta përmend këtë. Qeveria me një përmes një akti normativ ka vënë 1.8 miliard lekë afërsisht po shtesë që ka bërë të mundur që të mos ketë më ato vijat e kuqe të tavanit mbi të cilën po s'kishe aplikuar në kohën e durë me shpejtë e tjerë mund të skualifikohesh. Mbeteshin shumë dhe, persona pa marrë atë naftën sepse ishte jo vetëm naftën, po edhe po, edhe për numrin e krerëve. Edhe për skemat e tjera po. Edhe për numrin e krerëve të blegtorisë. Me që jemi te blegtoria. Por unë do të përmend dhe kam përmendur vazhdimisht. Këshilli agrobiznesit, konferencën e parë që ka bërë, e ka bërë për blegtorinë. E ka bërë që në 2018. Në 2018 ne dhamë alarmin për këtë që po na ndodh sot. Dhe në këtë konferencë ne nxorëm disa konkluzione, por njëkohësisht u bën edhe disa rekomandime. Në atë konferencë morën pjesë të gjithë ish ministrat e bujqësisë në vite të Shqipërisë, morën pjesë ekspertë më të mirë të blegtorisë, po njëkohësisht edhe ekspertë tjerë të fushës ekonomike. Dhe konkluzioni ishte, nëse ne duam qumësht të cilësisë mirë dhe me kostën e dur, ne duhet të kthejmë në rolin e tij zootehnikun. Ne kemi humbur zootehnikun. Humbja e zootehnikut është një ngjarje e pa diskutueshme e gabuar që ka ndodhur tek ne. Tashmë nuk flitet më për zootehnikun, por zootehniku është ai i cili ruan ekuilibret në ushqim, ruan ekuilibret në prodhim. Është ai që prodhon me kosto ose mbi nën kosto apo mbi kosto. Po pse ka humbur ky profesion? Humbi ky sepse në të gjithë këtë histori që ne kemi kaluar, në shpërbërjen që ne bëm, ai doli si i tepërt, sepse nuk i kushtuam rëndësi as ushqimit të blegtorisë, nuk i kushtuam rëndësi as cilësisë së ushqimit të blegtorisë, as cilësisë së prodhimit të blegtoral. Dhe kjo bëri që gjithë strukturat që ne ngritëm, strukturat të vogla, nuk mund të qëndrojë një zootehnik me 5 krerë lop, me 10 krerë lop, apo me 20 krerë lop. Natyrisht, nuk mund të përballosh një tillë. Dhe në të njëjtën kohë... Po dakord, po kemi pasur edhe investime të mëdha, nga 20 deri 100 krerë lop. A e kishin këtë lloj profesioni në organikën e tyre? Edhe, shumica nuk e kishin. Pra ne eliminuam këtë. Siç kemi eliminuar mersologun tek cilësia e ushqimit në objektet e ushqimit social. Pra, kemi humbur një element kyç që është i domosdoshëm. E dyta, ne humbëm dhe nëndërsuam investimet në kullota. Investimet në kullota janë elementi kyç i ushqimit blegtorisë, veçanërisht i atyre tufave të mëdha që ne kishim në zonat kodrinore malore, por edhe në zonat fushore në periudhën e dimrit. E humbëm edhe këtë, sepse nuk investuam. Dhe nuk investuam as në depozitet e ujit, që janë të mëset domosdoshme. Njëkohësisht ne humbëm në këtë periudhë një pjesë të mirë të blegtarëve të specializuar që e donin blegtorin dhe e përballonin këtë humbëm të rinjtë. Shpopullimi na shpuri tek mungesa e barinjve, e fuqisë punëtore që ne na duaj për të mbajtur blegtorin në natyrë. Sepse mos harrojmë, Shqipëria vjen nga një periudhë ku shumicën e blegtorisë e ka pasur në kullot natyrale. Dhe ne këtu kemi përballuar një pjesë të mirë të prodhimit dhe konsumit të vendit, të qumshit. Mos harrojmë pastaj që kostoja arriti në nivele të tilla që ishte pothuajse e përballueshme. Kemi ecur shumë mirë me teknologjinë e përpunimit. Ne kemi sot stabilimente të përpunimit të qumshit shumë të mira, bile të nivelit evropian, me atë cilësi i prodhojnë, me atë nivel të cilësi e prodhojnë, me kapacitetet të plota, të prodhojnë jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vëndet tjera, por ne humbëm prodhimin, humbëm lëndën e parë. Dhe këte humbëm për arsyet që përmëndëm pak për para së bashku. Po dakord, por
nuk pati një orientim ndër vite për fermerët, për blektorët, që të mos umbisnin këto të gjithë element që ju përmendët? Angela, pati një orientim të gabuar. Bashkimi Europian për blektorin investoi më shumë se 25 milion euro për sistemin e identifikimit dhe regjistrimit që quhet ndryshe sistemi RUDA. Ky sistem kërkonte një buxhet për ta mirëmbajtur, do me thënë, për të hedhur në këtë sistem ndryshimet që ndodhin midis tuhëve. Në qoftë se ti skartoje, në qoftë se ti të lindin, ti duhet të bëj ndryshimet për katsen sistem. Ne këtë sistem e bastarduam, nuk i vuam fondet e nevojshme dhe përfundimisht kur blektoria e rrëshkiste dhe shkonte në regres, ne e çonim atë sipas sistemit në ngritje, në rritje. Pra, ne mashtruam veten nga mos funksionimi i mirë i këtij sistemi prej 3-4 vjetësh. Dhe na është dashur shpesh herë të ndërhyjmë, edhe media ka folur për këtë fenomen, por u desh shumë kohë që të krijohej një bindje ku po shkojmë. Dhe u desh shumë kohë që të stabilizohej kjo situatë dhe sot sistemi është në funksion, por jo me eficiencën që duhet jetë dhe me analizën që i duhet bërë këti sistemi. Ka shumë mëndë kjo punë, ne mund të akshim dhenë alarmin që kemi sot, mund të akshim dhenë, kështë agrobiznet e ka dhenë, por edhe qeveria mund të kishte kuptuar këtë dhe të kishte vepruar që në 2018 që në 2017 në përpara. Ju përmendët edhe emigracionin si një problem kryesor, natyrshëm duke larguar popullsia nga zonat rurale, jo vetëm në emigrim, por edhe duke ardhur në qytet, natyrshëm mbeten më pak individ dhe këtë problem që nuk gjejnë krah punëtore, bizneset e kanë raportuar vazhdimisht për gjatë edhe 10 viteve të fundit. Por teksa vitin e fundit kemi parë edhe një tendencë, një presion për të rritur pagat. Sa e ka ndjerë bujësia dhe blektoria në veçanti? Pagat natyrisht vazhdojnë të jenë më të ultat në gjithë sektorët, krahasuar me gjithë sektorët. Edhe rritja është më ult nga gjithë sektorët. Ka qenë tradicionale kjo punë dhe kështu ka vazhduar. Por është bërë e papërballueshme tashmë me kostot që kemi. Me kostot që kemi dhe me mungesën e fuqisë punëtore, por më shumë e papërballueshme është bërë për shkak të mungesës së mekanizimit. Ne në blektori kemi nivelin më të ultë mekanizimit krahasuar me çdo subjekt tjetër, edhe brenda vendit, edhe jashtë vendit. Dhe kjo është për arsye edhe objektive, por më shumë është për mos vlerësim. Mos vlerësim, ne duhet ta kuptojmë që ikja e fuqisë punëtore, fermerët që largohen nga fshati, duhet të zvendësohen me mjetet mekanikës për blektorin, që në ushqimin e tyre dhe deri tek mjelja apo të tjera procese që kryen në blektori. Unë nuk dua të zgjatem me efekte anësore të masave që nuk janë marrë, por tek një problem do të qëndroj që ka të bëjë me paketën fiskale. Në qoftë se ne sot nuk subvencionojmë TVSH-n e blektorit i cili i shet grumbulluesit qumshin, atëre, çfarë interesi ka grumbulluesi të blej qumshin e blektorit shqiptar që të humbas 20%, sepse i fut këto në kosto 20%. E kemi diskutuar, është diskutuar dhe më përpara. Pra, asnjë interes nuk ka. Ka pasur vazhdimisht ndërhyrje në skemën se si funksionon. Ka pasur eksperimente. Dhe shitja eksperimente që nga subvencionimi 10 lekë për litër, TVSH-ja 6%, pastaj. Ka pasur eksperimente. Këto eksperimente ka qenë shumë dëmshme. Ne duhet bëjmë atë që ka bërë bota, nuk ka nevojë të shpikim gjëra të reja. TVSH-ja është elementi kyç që nuk duhet futur në kosto dhe nuk duhet të rëndojë koston padrejtisht tek grumbulluesi, sepse do orientojë grumbulluesin drejt importit. Nuk do të punoj me fermerin dhe njëkohësisht nuk do të shfrytëzojmë rezervat tona të brendshme që ne kemi për të prodhuar qumësht. Ana tjetër ka të bëjë pastaj me mungesën e fuqisë punëtore. Shumica e qumshit që prodhohet nga blektoria, sidomos në tufat natyrale, nuk shkon tek konsumatori, por më shumë përdoret për ushqyer kafshët. 90% në fakt shkon ose tek bagjot pa certifikuara apo shitet direkt. Jo vetëm kjo, po më shumë shkon tek më shumë e pin kafshët e porsalindura sesa shkon për prodhim. Shkon sepse, për të shqyer viçat. Për të shqyer viçat, për të shqyer qengjat, kecat e tjerë. Pra, një sasi të madhe të këtij prodhimi ne na shkon dëm. Ne nuk e kemi më luksin që ta e neglizhojmë këtë fenomen. Por
që të mos që të marrë sa më shumë prodhim, rendiment nga tufat në natyrë, ne duhet patjetër që të stabilizojmë situatën duke e mekanizuar proceset. Dhe e rëndësishme është që të kuptojmë që të gjithë ata që kanë iniciativa për të investuar në blegtori, duhet gjenë një mirë kuptim të jashtëzakonshëm nga të gjithë. Por të ndërtosh sot një stall dhe të marrësh leje për një stall blegtorie sot në zonën rurale, është një lloj sikur më është më lehtë të marrësh një pallat në Tiranë sesa një stall në zonën rurale. Pse? Sepse ka disa rregulla që thonë duhet të jetë zona e studiuar, lejohet apo nuk lejohet, duhet të jetë larg qendrave të banuara, e të tjera të tjera gjëra që për mendimin tim janë disa rregulla të kopjuara nga të tjerë, por që nuk na japin ne, nuk na japin buk ne. Nuk japin Shqipërisë atë që kërkon. Po ndërkohë teksa ne listojmë të gjithë këto masa që duhen marrë, gjithë ato investime që duhen bërë, mënyra se si duhet ndryshuar raporti se si subvencionohet, taksohet i gjithë kjo industri. Jemi përballë faktit që ndërkohë raftet e supermarketeve shqiptare janë mbushur realisht me qumësh italian dhe qumësh serb për të mos përmendur më pas edhe vende të tjera të cilat i gjejmë po ashtu në supermarketet tona. A mos jemi ndoshta tani një hap shumë vonë që edhe po ti marrim këto masa, s'do arrim dot ta konkurrojmë më? Jo, jo, nuk kemi vonë, asnjëherë nuk kemi vonë në këtë drejtim, për arsye sepse ne kemi një traditë në blegtori, ne kemi kapacitete për të ushqyer blegtorin. Unë përqendrova shumë tek blegtoria në natyrë, por është blegtoria që ushqet në stalla, edhe këtu ka vend për të pasur, ka rezerva akoma, dhe për të pasur shpres, ne në që se regulojmë të vëshën një, në që se regulojmë subvencionin për liter, 2, në që se zgjidhim probleme zootehnikut, 3, rrisim investime në kulota, 4, dhe në fund të mekanizojmë disa nga proceset në blegtori, ne ja dalim ban pa me rak fare gjithë kësaj zhurme që po bëhet tani për rënien. Dhe për mendimin tim, rënia është frenuar. Shkoj në një nivel frikshëm, por tashmë është frenuar. Programi për të rritur dhe për të stabilizuar, besoj do dojë 4-5 vjetë, që ne të arrim atje ku ishim. Nuk mund të arrim nëse do e mendojmë që blegtoria do të jetë një element ku ne do të përqendrojmë vëmendjen. Por ki parasysh që ne po shkojmë tashmë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, dhe blegtoria do të jetë ndër sektorët më të goditur. Sepse qumshi ka kuota dhe Bashkimi Evropian përpara se të jap subvencionet për qumshin, do të thotë me çfarë kosto e prodhon dhe çfarë kapacitet e shke. Dhe siç e dini, edhe brenda vetë vendeve të Bashkimit Evropian është një luftë e madhe për të pranuar ato kuota që jep Bashkimi Evropian apo për të bërë të bëjmë ne një konkurrencë me ta. Kështu që ne duhet ta fillojmë tani, që mbas 10 vjetësh, ne të kemi mundësin të negociojmë me Bashkimin Evropian, në të kundërt do na shkojë dëm gjithmundi. Dakor, por kuotat flasin vetëm për pjesën e eksportit. Jo, kuotat flasin për apo subvencionin. Apo edhe prekin edhe për a vetëm subvencionin. Për subvencionin. Tu bëhet fjalë për subvencion, do të thënë. Që rrjedhimisht do të ndikohet edhe tek prodhimi natyrisht. Natyrisht, vendet të caktuara si Çekia e tjerë kanë pasur negociata mjaft të vështira për blegtorin në kur vjen puna tek Bashkimi Evropian, sepse ka vende që prodhojnë në qumësht me kosto më të lirë, kanë teknologji, kanë eksperiencë, kanë përmirësim racor, kanë plot gjëra avantazhe tek ne. Nuk arrit të kuptoj ata të cilët të frenojnë një kërkesë minimale që po bën sot blegtoria për materialin biologjik. Të vëshën e duan me çdo kusht, sepse thonë na kanë thënë që të vëshëja nuk... Por në qofë se ti materialin biologjik e mban mbi kosto, e bën të paleverdishëm, e bën kaq të vështirë, ti nuk mund të kesh rrugë tjetër më të mirë se sa përmirësimi racor, që të rrisësh prodhimin. Natyrisht, ne do kalojmë tek pjesa tjetër, tek familjet të cilat janë dhe do të mbeten të tilla, që nuk do të prodhojnë për treg, por ama do të prodhojnë për veten e tyre. Një fenomen që na ka ndodhur si vjet me turizmin, është mjaft interesant. Si që vjetë re, ne nuk patëm në një rritje të ndjeshme të frutave, të perimeve, të qumshit, të prodhimeve blegtorale nga importi, me rritjen e turistëve kaq të madhe, me këtë rritje turistike kaq të madhe. Pra, nuk patëm rritje të importit. Pse? Sepse 80% e familjeve tona janë jo të formalizuara.
ato kanë tepris produkti, por nuk e djenin do të treg. Dhe përmes agroturizmit, përmes subjekteve të ushqimit social, ato si vjet patën mundësi të shesin teprisin e produktit të tyre. Dhe duke pas parasysh që ne kemi tre kategori, sot, edhe në blektori. Kemi kategori familjes që janë 2-3 veta në shtëpi, kanë një lop apo 10 dhën, dhe e mbajnë këtë vetëm për të ushqyer veten e tyre dhe të vegjlit e baktive. Njëkohësisht kemi grupim fermerës të cilët prodhojnë për vete, për blektorinë e tyre njëkohësisht, dhe ju del një sasi produkti, por nuk kanë ku ta çojnë, sepse janë të paformalizuar. Kemi edhe një grup të formalizuar, pastaj që janë fermat e mëdha të tjera. Ose janë këto fermat e mëdha në totalin e saj, 15%, 20%. Pjesa tjetër e tërë informale. Pra, ne kemi një produkt informal që nuk e kemi të mbështetur, këta nuk marrin as fonde, as subvencione, as kredi, absolutisht ata janë si me forcat e veta, në rrethim si me forcat e tyre. Dhe kjo kategori kaq e madhe njerëzish, për këtë kategori duhet menduar edhe në blektori. Dhe duhet menduar seriozisht, sepse janë këta që kanë rezervën më të madhe. Kjo është e lidhur ngushtë pasaj me nivelin e varfërisë. Në qoftë se ne do e heqim edhe këtyre, edhe këto blektori që kanë, atëherë niveli i varfërisë në Shqipëri do të jetë në nivele alarmante për pak kohë. Ne nuk duhet të heqim këtyre familjeve këto objekte të cilat me të cilat ata mbajnë gjallë frymën e tyre. Jetojmë me to. Megjithatë, nëse i referohemi shifrave, situata duket pak më e shëndetshme kur vjen puna tek baktitë e imta. Edhe prodhimi i qumshit nga delet, nga dhjet, paktën zyrtarisht sipas asaj që raportonin stat, është rritur këto vite. A është bërë diçka ndryshe atje që po funksionon më mirë se sa tek gjethet, tek lopët? Shiko, ka një element që ne kemi tradit. Baktitë e imta tek ne ka qenë tradit. Është pjesë e traditës. Dhe tradita është vështirë të shtrënjoset. Lopët nuk është se kanë qenë, stadot e lopëve tek ne nuk është se kanë qenë... 1.8 lopë për çdo ferm që mbarështon lopë, kemi mesatarisht, nështë ta kur flasim tek 10 të delet, flasim 30 e sipër. Pikërisht. Prandaj them që tradita ka bërë punën e vetë, po njëkohësisht edhe ambienti në cilin ato kullosin, konjunktura, terreni që ne kemi, po edhe konjunktura e çmimeve ka ndikuar pozitivisht. Po i kthem edhe njëherë çmimit. Nuk është çmimi i papërballueshëm për konsumatorin ton këtu që kemi sot. Përballueshëm i papërballueshëm do t'i dha i nesër, nëse ne nuk marrim masa. Pse e them këtë? E them këtë se nëse fermerët tan kanë një korrelacion, kanë një bashkëveprim me përpunuesit dhe me ata që e çojnë në treg, nesër kompanitë huaja, nëse ne do të jemi të varur prej tyre, do të jenë ata që do na vendosin çmimin. Nuk do të jetë më ky fermeri që skartoj tufën e vetë për të mos rritë të çmimin, por do tjetë aji që do të arrisi çmimin dhe s'ke qaj bërë më. Pra ndajnë duhet pa tjetër që të vendosim me ekuilibër në momentin e tilë që ti themi ati ati tregun ton nuk e zëdot, sepse në qëse ti do në arrisi çmimin, ne do rrisim prodhimin e vëndit ton dhe do kemi mundësin që të përbalojmë konsumatorët tanë. Por duke pas parasysh që Shqipëria për futet në një cikl të turizmit, të agroturizmit, në një cikl me rritje galopante, prodhimi i qumshit në produkteve të tij është emergjent për të marrë në konsiderat. Dhe unë ju falenderoj që ju e trajtoni këtë temë në konceptin, pavarësisht nga mënyra se si trajtohet, por e rëndësishme është të trajtohet nga të gjithë, sepse blektoria është akoma më e vështirë nga bujqësia. Po ndërkohë për ata që e kanë interesin dhe duan të investojnë, sa i lehtë është aksesi, s'po them vetëm në grante, por edhe në asistencë teknike, si ofrohet ai nga shteti apo nga institucionet tjera? U shpjegova, po e përsëris. Ne duhet të kalojmë urgjentisht tek subvencioni për njësi prodhimi i mishit dhe qumësht. Ne duhet të kemi parasysh që stacionet veterinare private, që janë krijuar me investimet të privatëve, ti mbështesim fuqimisht jo, ti konkurrojmë ato me sektorin publik. Ne duhet të ndërtojmë një model të bashkëpunimi, bashkëveprimi të dy palëve, sektor privat me sektor publik, në mënyrë të tillë që ne të rrisim sa më shumë shëndetësimin e kafshës, të rrisim sa më shumë ushqimin e tyre, të rrisim sa më shumë eficiencën në këtë sektor. Dhe nuk duhet të shkojmë drejt asaj që ai privati të duket si diçka si kundërshari i publikut, përkundrazi. Dhe një element tjetër që nëse ne duam që të stabilizojmë situatën janë tregjet blektorale.
Tregjet blektorare tek ne nuk kanë marrë vëmendjen, por kanë marrë një vëmendje ciklike. Diç ka folur kryeministri një 4 vjet përpara për tregjet blektorare, por tregjet blektorare janë një element shumë i rëndësishëm në tregun, në zhvillimin e përgjithshëm të sektorit. Sepse pa treg blektoral ti nuk ke formalizim. Dhe nëse ti nuk ke tregun blektoral që të kontrollosh si një pikë kyçe të lëvizjes së blektorisë, të skartimit, të blerjes, të shtimit e tjera me radhë, ti nuk mund të stabilizosh sektorin. Edhe tregjet blektorale janë shumë të rëndësishme për të marrë në konsiderat. Ne kemi disa tregje, janë 33-34 tregje blektorale, por janë 1-2 apo 3 tregje që plotësojnë kriteret, gjithë tjerët nuk plotësojnë kriteret. Ne duhet investojmë tek tregjet blektorale. Duhet investojmë tek tregjet blektorale sepse janë një motor shumë i rëndësishëm i zhvillimit dhe i qëndrueshmërisë së sektorit. Ndërkohë jemi në një periudhë kur për çështje ditësh vjen në parlament paketa fiskale si dhe buxheti i vitit të ardhshëm. Ka pasur konsultime me ju dhe çfarë masash mund përfshin specifikisht që prekin bujqësinë por edhe blektorinë? Po, paketa fiskale është për në tërsi, mendimi jonë si Këshilla Agrobiznesit është e padobishme për bujqësinë dhe blektorinë, po për gjithë ekonominë e ushqimit. Është e padobishme për arsye sepse ne po përdorim një mënyrë veprimi që nuk na ka dhënë rezultat. Duhet të kthehemi tek paketa fiskale për subvencion për njësi prodhimi. Nuk ka pse presim më dhe nuk ka pse të na vi keq që ne do të rrisim sasinë e fondeve të shpenzuara për blektorinë dhe gjithë sektorët e tjerë. Vetëm në këtë mënyrë ne do të mund të ndryshojmë gjendjen e financimit. E dyta, financimi që ne përdorim sot në Ministrinë e Bujqësisë, nga të gjitha sondazhet që ne kemi bërë, është minimumi 70 milion euro nën limit, nën minimum. Dhe më thënë, që të shkojnë në limitet e mbështetjes minimale për të funksionuar dhe për të rritur sektori, e Ministrisë Bujqësisë duan dhe 70 milion euro të tjerë. Është kini parasysh momentin që kemi tani, që ne kemi mundësi të disbursojmë këto fonde. Po do vinë nesër koha, kur ne do ndodhe një përpara një vështirësie tjetër, mund të kemi fondet dhe mund mos i disbursojmë dot, se s'kemi ku t'i disbursojmë, siç po ndodh në shumë vende tjera. Sot, Shqipëria ka avantajin që disburson fonde dhe e shpreh këtë konkluzion duke u nisur nga fakti. Në qoftë se po marrë dhe i Pardin, që është financuesi kryesor, në qoftë se i Pardi kishte 94 milion euro, 94.6 milion euro, kërkesa për i Pardin të aplikantëve ishte 249 milion euro. Si çfarë avantazhi kemi ne sot në këtë situatë që jemi? Nesër ky avantazh mund të na kthehet në të kundërt. Të kemi 249 milion euro dhe të na disbursojnë 96 milion euro. U ka ndodhur të tjerëve. I kanë parat, por s'ka kusht i përdor. Ne sot jemi akoma në këtë fazë, por nuk duhet ta humbim, sepse do vi momenti që do ta humbim në këtë mundësi që kemi. Dhe prandaj ne kemi ngritur zërin në mënyrë si thua në kupë të qiellit për rihapjen sa më shpejt të IPARD-it në mënyrë që këtë situatë ta shfrytëzojmë maksimalisht sa të jetë mundur dhe këtë kohë të mos e humbim se nuk na vjen më. Zoti Rapa, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit ju që na trajtoni këto probleme mjaft të rëndësishme dhe veçanërisht blektorinë, sepse blektoria është në ditë të hallit për sa i përket problemit financimit. Faleminderit. Faleminderit edhe ju, dashur miq, ishim në Scan Insider, rishihemi sërish javën tjetër.